Po pse më tha me dalë me prit, mare. Sa shkoj, tha veç vere, s'kur të vi me fëmi, me gru. Po shemë edhe më tha, kena me shku si vjetë në deti, tha bashkë, familjarni. Shka o bo, mos ka bo vakina i sena, mos ju ka smu në i kosha, me saj me detë. Inshallah në i buxhenak ju ka smu, për atë stërsans për ma, ua, O, baca Bibi. Ua, bacukni. O, baca Bibi. Valla, ke bo Zvicën si në banor. O, baca Bibi. Po sa po shkon, sa po vjen. O, baca Bibi. Ha shaki, mare, tu ka smu. Tu ka smu në kush. Mirë, jena. Po, po, kesh në pra. Shqipni etnike, Shqipni etnike, Shqipni etnike. Hajde, baca Bibi. Shaki, po, shkon kjo. Ha? Shkon kjo. Pankarti kam thonë fëmijëve me ma shkru. Rama në burg, Berisha në burg. Kadar, kadar. Ha? Rama në burg, Berisha në brug. Psa, bir pi bruhit o i smutha? Ha? Berisha. Ha? Në brug, po shkrun. A, po këta habit, po hajtë se s'është më rëndësi, baca Bibi, goto. E qysh Alex Visha, Kryeministër, A, baca Bibi. Shqipëria me Alin. Kush o Alia? All in, all in, baca Bibi, all in, all in, baca Bibi. Pse o Martin, shatini në udhë ke me bo Baca këtu? Bibi. Ha, Goto baca Bibi se Shqipnia nuk pret. Goto ka baca Shqipnia, Bibi more? se Shqipnia nuk pret, baca po Bibi. me këshyra loj me dilli, ishtu Ale, në ale, ma shënej. Ja s'po të marrë, O, ke baca hu Bibi, pesullën o, ke. baca Bibi, a i ki po lajme to, baca Bibi. Po, protesta O, ka. baca Bibi, jo më Shqipnia, të e kanë ble, o, baca Bibi. Kush e ka ble? E kanë ble, baca Bibi, Shqipnin e shëtën, baca Bibi. Po, Po e shatuk që u derë zhak, baca Bibi, që e ka vonë jetën Skënderbegi, baca Bibi. Isa Boletini, o, baca Bibi, i kalon këtë gjinën Ja, luftu. Isa Boletini s'u deka që? Po Shqipni e ka dek, o, baca Bibi. Ismail Qemajli, o, baca Bibi, ja shëtën, e shëtën, baca Bibi, Shqipnin, hoj, hoj, po, lek mos Dukagjini. vajtë si kukavic, po... Po, kur e kanë, kur ka dek Shkej. lek Dukagjini, vajtojshin që shto për Po, Ali! O, Martin, veç pak ka dal. Shka ki e E kam prit pi A je Kosovës, mirë? e kam prit që ko më na hi shkau në Kosovë, ani, e kam prit. Ja, sa Se i na të kon sa të luftë. Albini, ja. Po pse e shesin shqiptarët, Shqipnin, baca Bibi? Kush bre ka shit Shqipnin? O, hej, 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 oj, le po, me paskoj ti për bobën, qysh po konë, qysh Pa po... mos kesh një po del një vrap e mbrone baca Bibi. A mësin tu kish dy unë me ty, pa e, a e bodolla, shka kia, a e normal, kush të shi Shqipnin? Kush e ka gzapu Shqipnin, Shqipnia për marak sa dihet? Baca Bibi, Zvërnecin. Kush? Zvër... Vërnec. A? Vërnec. Po. Që çfarë emë? Mos kesh, baca Bibi, se së momenti me kesh, o baca Bibi. Po ku kishit se këtë je... O baca Bibi. Janë raju e të fënë, ëndra e. Baca Bibi. Martin, vish pak, ka dalë, nalo. Shqipnia o që aty, Detni o që aty, Vërneci o që aty, Vërnec. A ke po çfarë emë në kanë? Baca Bibi. Që ditë në më kishët, Vërnec, Zvërnec, Grëpqim. Shpihuna si kur jo, shpihuna si kur jo e kanë shit Shqipnin. Te një, Edi Rama 2, Sali Berisha 3, ju shpihuna që shtu, O, Martin. se me pas konë Shqipnia në dorë Klevjos, Shu se po... e në dorë të Alex Vishës, O, shu se e po në të dorë ko, shu se po të një dy Dionis Bibes, e shtu në Po, shën TikTokit, bre këta- Shqipnia nuk i shit o baca Bibi, Oh. oh. shpihunat, e kini shit jo ka morë. Ti që i përmenë ti vish përveç e Romës e Birish, ta s'pi di kush janë hiq, po ngëm. Fatos Nano, baca Bibi, në burg, Fatos Nano. Alex, Po, ai në burg, Alex, kur s'del, Alex mo. Meksi, Vekshi, ku shokon ai, Ale, Aleksandr Meksi, Po. në burg, o baca Bibi. Po, Aleksandr Moisiu, në burg, o po, baca Bibi. Stolin, mo, ata Ha? terë kanë gjithë. Ilir Meta në burg, o baca Bibi, se jeni të Ky ka i mit me dole, ata po të kallëzoj. O, Martino, ka dek fatosi ma ti. A ka ndjek sa shkaj përmena? A ki dek më rejën? Martin, mos u nxe ka dole, mos ke pi çaj shumë në Zvicër. Dy herë të kom pështu këtu pi burgit, që i ke sho, je thishe ti shpion, je ti u të bash. Kapën të levën që unë desh me të gjithë avokat me të nxjerr pi burgit. Rrëdhe gujën, të kom thonë me shoj, se po të rasin në burg. Martin Nuk Shqipnia jam o që aty, kërkush se ka zaptu, Virneci o që aty, Bila e Rekish, Lëq, mo qalë hesapi. Interesi E kom po në lojme. baca Bibi. Shqipnia u mush në protesta, baca Bibi, Tirana të shka, gofu. anë. Une ja des, Ha? ja ka më shku në protest, baca Bibi. Ha thua se kom pasur për drejt me shumë hop. Ja, une ka me dek, une, edhe pa shliru Shqipni nuk kthejna, baca Bibi. Po e shliru me më Shqipnia kërkush se ka. Mjellmat, baca Bibi, janë ka dojnë me na i përzon mjellmat, baca Bibi. Shka kanë mjell? Shka kanë mjell? Shka kanë mjell? Po që? Ja, ja, s'ka mjell, po tha mjellmat, janë ka do një të mjellmat. Shka po mjellin ata kallzom? O, jo mjell, o, janë ato shotat e bardha me asit po kom të kuqe, me kapuç të kuq. Qato janë ka do një përzon, o, baca Bib. Oh. Unë për qato kam me dalë në protestë. Po jo, batë kanë havon e vetë, o, më të nanën. Hajde, janë kqyrin ku ka peshq që është në kryt, edhe ma shumë shotat rrinë në moto, Martin, në kanalizim, e ke po, po është në ka qepin, shlap, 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 pa shpirt nuk po t'dhimen ty mjellmat. Shëkime, ku ki po, po adir, se të qysh prek, kur të prek, na që shtu baj. Haj, ku po, po, qu shkojmë, qu që tu behar mjekiqi. Baca Bib, qu s'po t'dhimen ty mjellmat. Qu bilet që tu... A s'po t'dhimen shotat e Shqipnisa? Shkojmë në shot, mo. Hajde shkojmë në pazar të madh, në Prishtinë, 50 copa, va, unë t'i bli me ka qektamin, të larë me tegra, çfarë dush Japonka, të shejna për aborë, veç ta flliqin aborën, ta bojnë lëmë për të kanë zë. E di ato me dhej dhin ka shkoj baca Bib. Ha. Pi shtushit, as nuk du me hangër, as nuk du me pi. U më shet në kerr edhe vjen me mu për Shqipni. E kom pas një miq, e din ti e kini jo. Po. Kur i kish pas dek nona, kish pas thonë mos ha buk. Po, pisa bojt, në kësham, tani kish pas thonë, po du, edhe me hongër se unë t'jam, edhe ti, ma Martin. Baca Bib. Ma Martin, ma se s'mundësh me dani pa buk. Baca Bib, Vish a je ti që vjen me mu? I ku? Në Shqipni me luftu atje. Po, po, në unë në Durrës. A? Në deti pravollit në shkati, që ti këtu, a një pas ka shkru Berisha në brug. Do me thonë ty s'po tani për Shqipni ti e ki zavonin e detit. S'ka shka më mani se Shqipnia mirë, për Marako. Shyqyr për Zotit edhe ata shqiptarët të Shqipnisë janë mirë, po dalin protest, ata e din pse. Kryesorja, kufit i ka qata. Demokracia marë oh, qështu me dalë mi mbrojt mjellmat, o baca Bib, jo marrë me ta ble, a Jahudia, e, Jahudia! Ka arë me ta ble ty, sa zoni me ta ble vërnecin, a, ke, a këtë katare, ta këtë jam. A dhe fazona për lypë tasha. Kosh? Sazan, Sazan, Sazan. Sa? Tarzan? Oh, Sazana, baca Bib, janë ato, a është ai veni atje që thirret Sazan, ishulli Sazanit e kësi senesh, baca Ma të një të më plas, ma ke hu bësullën. A don më arë, më luftu për shi... Ka me Izraeli, e Katari, kum një Romën të thonë, o, Katarni, Katarni. E shit, do më thonë. Do më thonë e pas të shit, jo Izraeli. Ka thonë me kompenzim, Bajram Zolli ka thonë. Unë ta jap Vërnecin. A je gatshëm me dhonë jetën për Shqipërinë? Për ko? Shtu jam të të vetë. Po me krisht lufta, po ama qështu për skvelti me shku me hongër në shapull, në në boks jo vallai. Tek deri desim. Në Tiranë, në Shqipni, në Vlorë, që që kena më shku? Ani më shko. E ti? Unë në Vilipuj, ja në Shëngjin Mangat. Po shtrina që ty, shko të ta kryshti, mu që ty më gjonë. Jo, jo, me mu ki me ardhë. Ku mërë ma me ty? Baca Bib me mu bashkë, me e bo gjakin të kërë ngu. Ja ka lujt kë njeri. Ka, ka, mas pore e po. Mos u vëno, baca Bib, se shkoj pa Shqipnia. Fëmija tha ma ka shkru, Berisha në brug. Vish para me në, me, me shka unis, me shku Shqipni, me shliru Shqipni, Shqipnia është liru me mo te që aty. Me të natë mirat, me të natë sen, ku ka tranu, hajtë po shkoj mas times me lonë vetë, ka që kënë mu i shamë. Mos u vëno, baca Bib! Që mi frinj pak, ose ka të kthena së mës vetë. Ka ka! Do minut, mu Shqipni! Era, era! Qëre, tani thun Erdhëm të kufini. Po erdhëm, po tani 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 po thun mos me dek për Shqipni. Po Albini çta ka pas onar daj mo baca Bib. Kush be? Ha? Kush? Me hek kufinin, qëre tashti? E ka bashku Kosovën me Shqipni. O, ta kanë hek kufinin që ta që 98, 99, po le, Allah hila se vallah buk për mësje bon. S'ka mo kufi, tu nuk, a? A ka, duket s'ka mo. Që më kufini ko? A ka? Kush tha ty, që e kufini ko? Dhe më shkëshën sezon të verës nuk të shyrin, as ka të hinsh, as ka të dalë, se kanë do të me pagu aty me dhonë pare. Me pagu shallzonët e me pagu po. pallatin, dhoma, kemi dhoma 8 km për pi plazhës larg. Qëre flamuri Shqipnis, oh, ta hongsha. Po që si edhe në Kosovë e ki? Ta hongsha. A thua e kam lënë kapuçin atje, ja, mërë. Ha? Atje e kam. Që shonë shke? Ha? Shë ke shkru qëtu? Shë ke shkru qëtu, Martin? Albin, Albin Baba. Bab. Jo Baba, po Bab ke shkru. Po? Ky e, ky e ministër. Ku ore? Jas me shkru, s'po di me shqip, ky e ministër. Albini. Shqipnis. A është Bab Albini, baca Bib? Po Bab ke A shkru. është ba, a? Bab. E shka e do me thonë? Albin Baba, bile edhe një ja. Hajtë se për një ase kena këqyra. E ky e? Minister, ky minister. Ha? Ky e, minist, ky e ministeri e ke shkru. A s'e kam shkru mirë? Shqip, Shqipnis. Shqipnis, Shqipnis. Ka ka... Shqipnis. Ka pe, ka me politikë nisë më morë stasha. Pse? A më thobe jam të shku me shliru Shqipni, se e kanë zonë Vërnecin, Kërnecin, Përnecin, tash në Shqipni, i të shku Albi, Albini në Kosovë, lepo, lepo, nuk është Shqipni. E një budalla? Po Albini i vyn Shqipnis, o Bacabib, Shqipnis, madhe, o Bacabib. Martin, Ha? i të ma hu pak, i të ma lyme kës, po, Pse? qërë mu ma një zemra, po e hajt. Të këshymë shka të me pjellë këtu. Ja, ja, hajt, mos u të. Ka për mshile sto, A me- si të kjeshin kohret bojnë. Albin Bab, ti bile, ani këta shqipën shefulin, ka ka! Ku ta shojnë aty, s'morin vesh a ke shkru. O, s'di Mos e ma- bë lep, O, s'di ma mirë, o mos e bë lep. S'di ma mirë, o Bacabib. Nala ashtu ta puthi. Ka më re, ik se po të arrestojnë, po, po menojnë për leshkajtë, mo, mos e bë magar, mos e bë gjani me. Ta pina, ta blena ka një sak që ty. Po, po, shtash ka një sokë, ka e më të të kalzu diçka. Ma që, ma që ty, ma që ty shko. Ma që ty? Po. Ma që neja? Hajt, po. Ma ka ka. Ma ka këni, ma ka nej. Ah. Hajde, Martin, se du më të kalzu edhe Lavi e diçka së tash ti. Albin Baba, Kryeministri krejt Shqipnis, madhe. Albin Baba, Kryeministri krejt Shqipnis. Krejt me dalë protest me shku me ta shliru. Qëre, krejta me motora, qëre këta. Martin, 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 Martin. Hek ma qëto, Martin, mos ta shekush. Pse? A i be budall të, a ke lujt, a shka ki? Pse? Martin, shka ki jem të të vetë? Nuk jemi Hajde jo, të shku Martin. me shliru Shqipnin. Po çfarë shliru me Shqipëni, ose shliru me lujë pa nere? Mos ta shekush këto Albin Baba, a e bile ta kështë shkru Baba, po Albin Bab. Albin Bab. Ky, ky e, ky e ministri. Ta shqipë s'di me shkru. Morë do të më thonë. Se si je ti patriot Bacabib si korone, si je. A ti po, pas me patriotizmin ty, mos vet. Shka do me Shqipënien ti. Bë, tha jo të me shliru Shqipënien. Që të shkoj ta blej dhe sokën. Prit. Rrëpë vë si oke, esko, hec hecëm. Ha. Veç për të veti diçka. Ha. Pi 92-ës, dhe në 2005-ën, pse si edhe në Kosovë? Ha? A zotë Bacabib, po u konë okupatori këto, Që po më thu mu e, si jam patriot. Ja si je, patriot si je. Shka kontribuove ti në luftë Kosovës? Cilë shahajde aty gjallë hiq, që bile pare thishë s'kam, sa azilant jam. S'ta ka mojë të birë me orë Po luftë. tash është momenti, o Bacabib. Tash, kur është lirë gjithë shka, tash me, me piskota, a, si i trenta, a? Ti në 2005 s'ke ku që me orë në Kosovë, mëre? Në të ishe, hajde Martin, të ishe jo se ka mina, alo. Ti patriot u bone. Që këtu e ka qitë Shqipërinë, Skënderbekin, këshën patriot. Ha me të njoft, ha, këtë që është njone. Kush? Kush ma ha bo nuk të thët? Hip në kerr, edhe hecëm, shkojmë i lomë, lomë e hamë ka një peshka dhe kthehemi. Unë e pa shliru Shqipnin nuk Ka një Ka ashtu. vërnes, du me unë, shqithën? Ha? Shqithën, peshqë? Peshk, shqytoj. Ja, ka emna. Ha? Emna ka. Aty ka karkaleca, ka mirë. Gërneq, po du me hongër, një gërnek, gërneq, atë shqithën. Aty po ja u dinë. Gërgec, Ha? qa si gërgeci. Het, A s'do me pi diçka? het me fatë pime. Morës për vjetë, Albin Bab. Bo, me zveti ka thonë, i ka thonë plak. Kryeministri krejt Shqipnis madhe. Që ka studiuar jashtë edhe është i kthyer për Shqipëri. David Hoxha. Po, Presidenti i Shqipëri. Presidenti i prindër, të gjithë që jeni këtu sot. po. Unë sot kam ardhur këtu që të flas për gjithë studentët që ky sistem i ka lënë në palë. Dua të flas për vendin që unë vi, që është Zallarka e Dibrës, unë dua të them diçka. A e di Ma që na po hina, a po hina. Po, po, hajtë. Na falni. O, jena plep. Zotër. Më kërkush të kaka. A thëshin që të mbledhen të shiheshi? Të thëshin mbledhen bijat, po tash. Edhe tani shkojmë të, të, të kryeministri që. S'tu ka kërkush? Po më kënaqet zemra. Edhe mu. Me marr frymë shqip, me marr frymë. A e ke marr këtu? Po, po. Çka ke marrë kësi ngjyre, baca bi parullat? Ngjyrë portokalli. Po s'janë as portokalli këtu. Ngjyrë jeshil, filizet. Ah, baca bi, mos. Qysh mi thonë? Çka ke shkruar këtu? Çka ke shkruar këtu? Po, unë për mu. Ke shkruar aty Je për se, mua. je se kesh. A është a ka lidhje me patriotizëm, me atë dashuri, me Me ka Shqipëni? krejt, me A? Shqipni të madhe, Me Shqipni. Me krejt, me shka. Prej me por zotë. Krejt të shqiptar. Sha zemër. Ja, po ti e ki vëlla. O, pa sha zot. Shkruana nuk qenë. Qëre, Isa Boletini një, Po. Azem Galica 2, edhe Habib Bajraktari, Martin Lluga 3, shtu, Shqipni kina me lon emën. Ja, po. Kina me lon le dihet kush e derdh gjakin për Shqipni. Nga na hecëm shkojna. Sa ashtu këtu i kena mush vjet. Po. Po, i në të dosh me loni një vepër për të rit mas neve, me ditë çka vatoni. Kjo është nana jo, në pa Habib. Po. A? Po. Nana jo. Pa kanë lonë me thith kur në to. Na ka lonë se na ka ndo me vaks ki pas ku me thith në ta baca Habib, se na ka do anmiki. Kur është liru, më kish pas shterë edhe kjo mos qitë këto më kuq. E kanë shtjerë këta pasha zotë. Po, që më haret ka thith në to, ma Qëre baca Habib? Se vëlla thesh në ka pas tomë në trosh. Dy gishta me të mija, a? Po për qatë punë lypin Amerikanë, të lypin gjithë kush, se e ka të lynë, mozë, e ka o baca Habib. Ja, po. Qëre baca Habib? Që ki shkru në to? Që, a? Që sa ki shkru? O, ma në burg. Po dhe? Ed, Edvini, Edvin Rama, në burg do të më hi. Po, cle, clevi ju, Ha? masoni, o ti ja mas në rindë me pro këto, Jo, jo. mos ata s'ban, Qysh? Klevjo, Klevjo. kryeministr. Kush o ky? Ha? Kush o ky? A, ky baca Habib po të kallzoj, krejt Shqipnia e dojt. Ne bashkën që ta kryeministër, Shqipnia Po me përparu. Krye kjo, avokat është ta? Ja, kjo kon në burg të keq tashti, Ah. rrogash, po. Ah, Delenxhi, ah, haram, ah. tana të zezat. Qyre? Ti ki ma të mirë Edi Ramën, ma zi e ki. E, di ai për të qitë, Po. ngëm. Ha, Qyre, dajmë kanë thonë PlayStation të në s'di, sen me station. Ha. Me gjallorë të tunë, që po të studenti, i konë thmi. Jo, da më i bum. Thëshin pi haramit, dajmë del dishka. Po, Kur gjë, kur gjë, Ha. ai bile vjedhja konë në njëqkën. A gjën, bohët pasanik. Ha, po thus, a kam gabu nëse me shta? Ma, Martin, Oh, Klevi jo masoni, që kështu ja mbjemnin. 44 buza baca Habib, ky e kall, ku ku janis ky me 44 buza, Klevjo Masoni pa sot, mi alo. A, Vish ka dy i kjena, o Martin, 44 buzi ka, ku ka i përvjel. 44 pronga, 44 buza, buza ime, Baca Habib, a e ta ka koll Dubajn, po të kallzoj e ka koll Dubajn, e s'po ta kall Shqipnin. Oh. Pasha zotë po. A, në qitë, A? qitë, piskat. Nëse. A? Ja, ja, po dalim protestë. Aha, A me po marrë, mos po me ka marrë, çka po kërku. thu, a? Ja bre leje, Martin, Oh. ngam, ngam se po na, po na rrejnë e kush. Na si ku e di ju, nështë se dojnë, nështë e kanë i notja, nështë s'dojnë me pos. Këto kryeministër. Po vish kryeministër qeverisë teknik, ane ane, ç'është më thu shti, ç'është, se ja e kam tjetër, e kam A, tjetër. të këshyri tjetërën? Ja, kjo është, kjo është e, ma mirë, se këta e dojnë sigurt. Haj. Shqipnia, po të kallzoj, Oh. mas Edi Ramës, mas Sali Berishës. Nuk ka njëri ma të zotin. Qëre, lexo. Ha, Po shokim mëzat. a? Mëzat. Po, po, po. A, Jo mëzati, jo. Këz, këz, këz. Kozaku. Kozaku, shka o kjo, o, ma, a o njeri, mis mas pari kallzëm. Ky Baca Habib, ky është gjojc. Krejt Shqipnia. A, po- shejtora? A? Shejtora është? Jo, jo. Baca Habib. Krejt Shqipnia, Baca Habib. Ha. Gjujnë për ta i gjujnë gifta, i gjujnë gifta, i gjujnë gifta, po të kallzoj ky 5000, 6000, 7000 veti ka live që ky, ma shumë se në protestim mbledh që ky. Po Kozak, thua? po. Edhe ky është rrogash, është haram, është Ja, be, nga, s'ma be më është Martin se Shqipni se Po vynë s'ka më të burra. mirë këtu. Këtu s'ka më të mirë. Shqipni se di se i vyn burra. Po burrat kanë dek, o Baca Habib. Shqipni se vynë burra, i vynë, i vynë, që thojnë burr me pas 8 këndsh. I vynë me qu Shqipnin për para, me pastru detin, mes me derdhë mo, kanalizimin për banesat dire e kënë dete, e ke po kur po hima, që që shpëna vinë për edhe gujët. Shqipni se i vynë me qitë venët punës, nuk i vynë kësi hajna, kësi, kësi kriminela, kësi drogazhime, se atja po thu, hajnë kriminel, që unë shka kom shkru. A, a ti ki shumë më të mirë? A, A, unë një qashtu- menu prom ton notën, Oh, ton a, notën. qashtu, ani që pi marrim këto tuat prona. Ja, tuat pi marrim. Këshëre, Martin. Shko kjo? Që? 2 euro shodra, 10 euro dhoma, ulni çmimet se na kot. Po. A i lexove? A ka lidhje me Shqipni kjo? Po, me Shqipni se na s'kena deti. Martin, kur po vina në Shqipni, Ha, apo na i ngulli 7 euro, 8 euro shazllonin qalë. 15, 20, 25. Ah, në vende. po. Suba, dhomën që Saron, dhërmi, 35 euro shodrën. Dhomën, apo na i shujnë 30 euro 2 km larg për plorët. Po, pëkut na shkora që, e, po kthejnë aty, po kthejmë, shka me mënaj në deti, vish një sahat, po shkon koha. Plus, kur po hinë aty, era vlog, era myk, hajde këshë me pushu, kur po kthejna për jasmës, 3 muj, Po heki të kull në shpi. As, që as, as koqak me pi. E thojsh, a ko kupatil, s'di ke gjë shka jam ti thonë. A ko kupatil. O, unë, a, i thisha, a ko pakatil, s'dike, a ko qenef, thishin s'dike që. Pi ju thëmë, ndoshë me ardhë në Kosovës këtu, të në në Shqipni, Po? lena 2 euro qodrën, Po? s'kena ma shumë. Po, ja, tamam është qodrën. Edhe 10 euro dhomën, edhe 10 km hecim është në malje 10. Të shoh këtu ulqin? Aha, jo, ul. Jo, ulni çmimet se na pkot, Çka vjen kjo kot? na dërmut aty, na, na e kot na niqkën. Aha, aha. E, Ja, ja, a iknë është ja, ja, në këto janë për turizëm, bacabil. Ja. Po, dhe se tash o kokë edhe, Ja, ja, edhe dy javë do të më ardh këtu, Bacabil, po pravolli. Protesta është u mbledh për çështje për atë patriotike, bacabil, heke këta mos ta shekosh. Ja, Po, dhe për Gërdecin, Ja? për Gërdecin. Gërdeci o kry 100 vjet, o Këshyre, bacabil. që kja, po të pëlqen, Martin. Shko. Lizu, a u mora prap. Heke traun e kalimoshet për Kosovar. Heke traun? A, unë po mendoj edhe për Shqipni, edhe për Kosovë. Unë jam, unë apet qërë, ti e ke marrë flamurin e Shqipnisë, në në Shqipniani. Unë e respektoj edhe flamurin tem të Kosovës. Po. Unë po mendoj edhe për edhe për Kosovarët. Martin, atë tronin dhe aty, qysh me thonë, A, rompën të... A, A, rompën. A, s'po të kallzoj me Kukës, me Tropojë, me Baramcor, me Kosovë, me Gjakovë, të këtej në Prishtinë, nonën na kajte me çata si. Eh. E po thu, e këne të, tu kalimoshit, tu, tu nilë. Kalimash është, po. Po, për, për të Kosovës. Janë ta hekin krejt, janë ta bojnë një euro. 50 mu, me hi 50, me donë një euro. Se 5 euro shumë. Po më doket, mos jena t'ja ul, mos jena t'ja ul. Ha. Kif dreshin ta. Kif dreshin ta. Ta, ta. E, baca bib, Ha. piqe, ja kina nisur në ti të morë me sa po më doket jena t'ja ul autoritetin, jena Kuna? t'ja ul dinamikën protestës, baca bib. Pse? Është ma çështje madhore, marr baca bib. Këtu është ndro modern gjok. O, bash po, o, atë punë, po, atë. Ai na Kosovë Shqipni bash. A ti shojmë burg krejt. Krejt. O, ti po ti bash foshën, po çfarë ke emrin ti? Ergys. Ergys? Kosh më ymër me na fok Ergys. Ai të njoftë Po, Ergysin. tjetra ba. A je mirë apo lodhës? Ç'po pa kërcen? A je rahat? Të shtëpia ke rahat mirë? Me doje me ke. Prej gjylekarit ka ardhë, ju bashkangjit protestës. Zavall të madh kena pos. Po- Rrëzuat o vat. A do të më rrëzu Edi Ramën? Një, Normale. Kena orë me rrëzu. Normale dy, dy, këtë me radhë. Këtë me radhë, edhe Alex, Aleksandër Meksin. Zoti. E pash fashën e bardhë. Mirë. Hajde për të mirë. Hajde tu. Qëra flamurë. E? A pra shë baca bib, na do të mi hek këto parola. O, nër posha këtë një herë mas lufte për Shqipni. Të isha në herë, ma mri një me ku menu që kom e dek, e s'kom e orë kur, pse vi këtu edhe e shkruj, hek në tronin. Edhe, O, vallahi, po në dy euro. Tranin kanë me fitu baca bib atë hekim shtu shkojmë. Pse? Vish ti. Ja që tonë felo, se më s'melon mëre? Unë ja shto pi gjuj baca. Hajde. Po s'pas ka kërkush të të gjorë, në kanë rajt. Jo po atje te kryeministria, është atje than janë. Qa që me shkua? Po, më thërën në telefon. Unë du me mira dy me kry. Kujna? Me të hi drejt atë dramës, Ja, ja. një në gjithë për mjekrë. Një herë mu rreme ka kanë s'po rreme. Ah, shqipni. Se E, marë baca bib. Sa gjak ju derë. Sa dëshmori Ja, ka këtu, ra. ja, Ha? këtu, ma, që 120 vjetë s'ka. Po, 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 du më thonë, e tash më arë puna. E me ta shit politikajt, se ta që i kena votu vet. Daj më kanë thonë ju të të bën. Ha? Daj një ju të të ngujë. Jena të portoshit basabim, do të m'ja bo Po, po. këti populli, do të m'ja nrru trunin Inshallah basabim. po bëmi si bep në dy. Ti, ti, sigurt, Eh, ti se vape ki, Edhe pi kfillëm që dhe me këta shemas me rrok Shqipnin popullin dur. basabim, nga shka po të thamë. Të ne politikajve, Kuf në uja me kollë kej. jo me kollë, venin tanë Okej. s'duk me kollë, basabim. Gëm, me ndërtesa, me asfalt, kit me hek në uje me lonë. Basabim, Në unë unë kisha thonë, gëm aty. e me livru pi fillimit dhe herë. Pa, një herë, një herë, vitin e parë me mirë klip, kisha thonë, arë pa gjithë. Me kështu apo bo, se këta kanë ujë, mi vadit. Tani të po të bo, kumpira, patëgjona, dhe he, dhe dikur grunë. Unë po tham, tha, Basabim, ha, politikajve to do të m'ja bo ADN-në së cilin, kur ditën e parë që ta shpall kandidaturën, për me hinë kuvend, mas pari do të m'ja lyp një CV ADN-në bacabib me këshyrë, a ka gjak shqiptari, a s'ka. Pse po Jo, po, jo, se- se- jo, jo, nuk e lajna me hi aty. Këshyre bacabib populli shka ban. Këshyre bacabib populli shka ban. Në të kojt, A? Këshyre marrë për para, për mas. Të lëtë veni, a zamën, ja hongëshë. A tha, më ushën bese pak, për më Kur, a? pak, Që ka që kina pas ndosë. televizori ma qitë ke shumë. Kur e kam martu djalin, unë i kam pas që kash. A? 400 vetë i kam pas ndosë. Më the është të në mshojt, ka pas ma shumë, po hajt, të këshilë. Basabim, a thu pranohet protesta pa filikonsha. Prrr, prrr, prrr. Ma që që? Që she po, si je? A jeni burrat fort, si jeni? A jeni Po, mirë? kita je. E, lu, që që? A jeni gjilekarit, pa shoh zote për shit protest, për shit shit. Jo, ja, po zoti dritë. A jeni mirë, e? Mirë, si jeni. A jeni rahat? Rahat valla. Që të pak qeni? Valla mirë. A për zërë, jo? Valla, Inshallah min zoti thot zoti. Një kene kena të mirë, ta është i pale. Vesh, Pi Kosovës, kena orë, po du me të vetë. Jo Kosovë, Dardanis, prej Dardanie. Pi Dardani. Ha, pra, Po. mos e djo më. Ky është i Olpions, unë e pi Dardanis. Ha, të lumë. Shka jena të lyp saksisht në protest, na? Shka jena shka jena të lyp saksisht? Po Një minutë më parë, cirohet ky. Rrëzimi i qeverisë, mos ta si gjë tjetër. Asgjë tjetër. A kena zgjedhë vetë dreshi i hongër? Jo, e kemi zgjedhë. Jo, se kemi zgjedhë vetë. Jo, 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 ai çdo gjë. Ata kanë zgjedhë vetën. Kena menu që për ma mirën e kanë ngulë, po të më thonë. Nuk ka më keq më. Më keq nuk Ja, ka. ma keq, se më ta ngulë, valla. E kush është i mirë tash ti për Shqipërinë? Jo, Kallzon ti. populli, vetëm populli, ai ma ka të drejtën të vendos çdo sovran. A thash, a thash, popullin do të me lonë. Ja ke Keq me thënë. livru. Mirë ke bërë që ke thënë, shumë mirë. Bëhet Mirë. Ma herët thash. Si njoni si Prej ka e keni ardhur ju në protest? nga Londra. Prej Londrë. Po. Gërbeqar ku ka ta. Na gërbetët e dojmë Shqipërinë më shumë se këta që janë të vendit. A është ashtu? Jo, s'është ashtu. Pse? Po do unë dua fort. po Do unë dua fort jam këtu i vendit. A je i vendit? Se s'kam ik po i vendit. U vetë keni votu shta hojnë. Jo, unë s'e kam votu, s'e kam votu. Ah. Kadal, ma Nein, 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 nuk, nuk e votojmë na diaspora. O, ti gjoj. Nuk i votojmë hojnat me na qeverisë Shqipërinë. O ti gjol, ma si pidoni ma shumë ju shkojnë në diasporë, pse s'po rrini sikur unë e ky këtu. Po, A jenë, a jenë Shqipëni? Po, a jenë Pushim, Shqipëni? po, A jam pushim. unë në Shqipëni? Pushim. Kur e lyp vatoni bacabi. Po, Po jemi këtu. Prej fundit dujos vi, prej fundit botës vim shtu. Kam të lumshë, në lumshë kam. Qyre, unë edhe diçka po du me thonë si plak. Kur bes që u harrojnë, na, ka nështë që u harrojnë. Po ku ku për ta? Kur se u harrojnë na natë e tetën, që ne kemi qilë dyrt, na kemi pru qëtu se këtë na kojt, na një që kënë shkavi me na qu, pa le kukë. Po shyqyr, na i qelë dyrt ju, Jo, inshallah, po keni vatanin këtu. Zoti ju dhashtë Ti të çelin dyrt po. Po, gjithashtu Si edhe jemi ju. një gjak, jemi një kom. Kem të hu për ti mel, na keni një mund inshallah. Inshallah ja dina. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Hajde për ty. Të lumshin. E po si foshe, po inshallah veç Gjithë ditë bashkë. mira për Shqipërinë. Gjithë bashku. Ditë mira për Shqipërinë. Zjap ma. Roma mbull Berisha në qiri. Hajde për ty. Ha? Bën, qysh bën? Peshe. A peshe. A peshe. Ka ardhë, prej Anglie ka ardhë, shqiptari me shliru Shqipërinë. Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba, Albin, ti ku je, krejt Shqipërinë, këtu e ke, Albin, ti... Hajde, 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 Ha? Albin, vërtet edhe ti, Albin, Ka më ti thirr. ku je, Je, krejt ka më Kosovë, a? E kënaqim Kosovë me provë këtu. Pse? Mos bajgota mja u pru bukla, si bukla me hi miva. Po Basabib e lyp vene Albino patriot. Ai po a a a po me për Tiranën që shka ndryshu Basabib. Po ti gjo. Se ka investu. A ka thonë, a ka thonë si të vi unë e bona kryeministër, ka me bo bashkimin kombëtar. Nuk e lejon A, kushtetuta marr nuk Jo, e se të lejon. kënaj, në që fshin qatë men, edhe u kry. Po s'ta lejon marr kushtetuta, po nuk e Ha. ka fajet Albini se sa për Albinin ti sot ti ke në Sarandë kishe shku kom, o Basabib pa. Kush i ka faj? Kush i ka faj? Edvin Kristaq Rama. Pa Edi, Edi Rama në burg Basabib, s'ka mo. Knap e ki këtu. Rama në burg, Berisha në qili. E Albini kryeministër. Jo. Albi Jo, bashkë në to. Ja, kanë këta boll mashki, kanë burra boll këta. A hi ma thellë, se më duket të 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 mu. A se kom qep me hyp aty, me mos një fjalim. A. A që kom kujt në mu? Vish po s'fal budallashe. A ti e diu. Basabib, Ha. se ti ku dalesh aty janë nis fol keq për mu. Kom më shon mue, më thon gruaja Martinit ka vjedh në shtëpi, e gruaja Martinit s'pele Martini me shu pare. Kam shumë se në krejt zezët me t'i qitë. Po, zotë, Me kena t'i qitë sot. Basabib, kena a, Lazën i kena në tadine dhe këta, me çfarë rodi e turnu. nuk, Basabib, mos e hypi shkoj, hypi, hypi hin kerr. Basabib, mos ta din A këta. ku kanë kohë? Basabib, po është zotë mos më shaj. Shko aty thuj e përshëndes Martinin, ja uroj martesën e Ja, djalit. bre, ja, sot kanë orë, pa qëto, që? E di, me Që? hek trau. Me hek. Po, hajt me se unë të paguj trau, no Basabib i Shqipnia, le Në që. shpunë një notë, pse më një, pse më një Mu, mu mos më shaj. Hajde se nuk shohë me së të. Aty s'dihet. Au, ca bib, ca bib, që? Ja, be, shpraz. A? Shpraz po më duk. O! A, bo, ca bo. Ja, ja, shpraz. I madh e i vogël. Valla, ja. I madh e i vogël pas kondol. Por zot, ja, mos del me fol gjë, pas bib, mos del me fol gjë. Të këshyri, mos mos të shënaj kont njofshëm. Kate, Do. se njohin Kate, se Mos të shënaj kont njofshëm. Unë e kom qef me më thirr, me më shku, me më thë me më lut, hajde, hajde. Ja, mu me më thona, po vjerën e s'shkoj hiq. E unë shkoj, unë shkoj. Rama burg! Berisha burg! Rama burg! Berisha burg! Rama burg! Berisha burg! Edhe tani, një nxënës i nëntëvjeçares me emrin Erlis Kreka. A pe sheh pas Abib. Edhe Albini e ka pa shit një shit në skenë aty me fol. Krejt su ka Albini edhe këta se i ka mësu Albini pas. Valla njejt, A? njejt. O, që ma flamingo. Shutën, ata shpërthej. Jo, jo, mo por zotën. Por zotën. Ishta punë, O, Ballano, po, Ballano. Ja, ja, Flamingo. Po shta ka marrë për Zvicrë. O, Martin, po të ki Ballano, e pjanirit. O, për Zvicrë ka marrë për shta. Për shku. Drejtat e flamingo pas Abib. Për shuta? Po dhe? Për shuta ka bahria sa dush. Unë jam marrë shutat gusat edhe të bi. Dhe e pjanirit. O, pas Abib, edhe këto i kanë drejtat e veta. Në Zvicrë kam kalzu me bu me shkel shotën. 6 muaj ditë burg i harë, pasha zotën. O, mi sa jam që si hinë në korit me uje e kapët për këto, me s'më rëshit, me s'më... Ha, ti gjallë, ha, boqe. Thank you very much, faleminderit shumë. E mirë, të ka. Është larë me gjatë për të mbrojtur. Historia Liri, pavarësi, apo, Jo më po, ka ka bërë më. kujtesa fshihet. Kombet rrezikojnë të asimilohen. Po të kisha hypë që të një herë. Ja, ja, mos fal, Kom qef, Por, kom qef një po, dyqysh. Por zotë më. Jam, unë ma shumë e kom për kapuq. Po e di, pas Abib, ta nuk e di që je dallavërgji. Ta menoj që je burrë i mirë. Ka po thëmë të shfrytëzoj rastin. Vish fishla, pas Abib. Vish fishla, ka Di dhe në unë. Nuk di. Ja nuk e si. Pa dhe nuk ka atdhe. Mos na i prishni rrënjët. A djeme! I dojmë shutat tona. Mos na i myt një shutat. Mos bëj hajgar me Por flamingo. mua, kjo që po Flamingo ndodh mos u më pa hajgare. duket si skutha është në rogon. Shkufa. Shoj nonën. Mos u dashet. Pa luftë, pa armë dhe pa pritur dhe Rëm, skuthi. Të huaj në vendin tonë. Birish, birish, kërë, si. Shumë baca Bibi. Kosova! Kosova! A të shkaj ma? Tani, Jo, jo, ma. ftoj Bekimin, një student inxhinierie, që ka çdo ditë Zonin më të madh në Shqipëni për drejtat, për drejtat, për lirinë, për pavarësi, për drejtat e qytetarëve. E kena një njeri shumë të rëndësishëm që e kena pas fatin me taku sot, se është të në herët në boll çdo një aktiviteti për të mirë Shqipënisë. Tashti arsyeja pse kena ardhur na sot këtu në këtë protestë. Edhe pse do të u bashkangjit na Kosovarët në këtë protestë. Sepse nuk mund të jetë Kosova mirë, por nuk qenë Shqipëria mirë, e nuk mund të jetë Shqipëria mirë pa qenë Kosova mirë. Qashtu. Ne jemi pjesë e një kombi e një populli. Rraf, Kështu që qashtu. Ajo që po bëjmë ne këtu në Shqipëri është që të luftojmë në mënyrë qytetare për drejtësi shoqërore kundër korrupsionit, për të afirmuar sovranitetin ton kombëtar. Kështu që e mira jonë është e mira juaj dhe anasjelltas. Kështu që unë i ftoj të gjithë bashkëdhetarët tanë, jo vetëm nga Kosova, po kudo ku jetojnë, Zvicra ka marrë. të na vinë e Unë ta e pe Kosovës, bashkohen, ku mo. na bashkohen sepse ne po duam ta bëjmë Shqipërinë më të mirë, më të drejtë, me institucione më të forta, një vend që ka rëndësi dhe dinjitet dhe në arenën ndërkombëtare. Dhe kësisoj mund të kontribuojmë më shumë edhe për Kosovën. Dhe të njëjtën gjë duhet bëjmë dhe ne, qoftë ju në Kosovë. Ngriheni për arsye të ngjashme. Një të çka bo A ko, a ko shansa me ndrru në sen për mirë mas qësoj protesta, apet njëjtë. Unë besoj që s'ka qenë kurrë më e mundshme se sot për me pas një ndryshim të madh dhe pozitiv. Se kur ka shumë njerëz nuk janë mbledhur bashkë për te partive politike për të kërkuar edhe këtë që po dëgjoni tani, Rama dhe Berisha në burg, që çfarë do të thonë? Sistemi i vjetër dhe i korruptuar politik duhet marrë fund një herë e mirë. Bashkë me korrupsioni, bashkë me oligarkinë. A kena votu vetë për më ardhe e qeverisë Shqipërinë këta. Jo vallai nuk e kena votu vetë sepse shumica dërrmuese e qytetarëve në Shqipëri, kur janë votimet nuk janë ndjetë lirë me votu. Ka qenë nën presion, me kërcënime vende pune, me kërcënime mbyllje biznesi. Sot po e fitojnë atë liri, atë guxim që na ka mungu përpara dhe mbi të gjitha besimin se një Shqipëri vërtet e re dhe shumë më e mirë nga pamja institucionale se sot mund të lind. Edhe një, edhe diçka. A keni zgjedhur nga njerëz që me bë me, me ra kjo qeveri, ose me shku në burg? Ka kri me qitë në kry, me udhëheq vendin. Atë e di populli. Populli besoj do zgjedh më të mirën. Nuk është koha sot që ne të diskutojmë për emra e atyre që do ta zëvendësojnë Ramën. E rëndësishme që Rama të bjerë, e rëndësishme është që të kemi zgjedhje, të lira dhe ndershme sa më shpejt dhe pastaj populli shqiptar u ka besim do zgjedh më të mirën. Pa, Zoti jeni mu. Zoti na ndihmoftë Pse gjithë. nisi me Zvërnecin, pse nisi me ishullin e Sazanit edhe përfunduam diçka tjetër. A ka gjasa gjatë rrugës me ndryshu prap kjo kauzë jona? Nuk ka mundësi me ndryshu, ajo që ndodhi në Zvërnec ishte pika e fundit që derdhi gotën e pakënaqësisë. Qytetarët panë se një bashkëqytetar i tyre u rrëmbye, u dhunua nga një polici private dhe policia e shtetit rrinte e heshtur. Dhe njerëzit dolën në rrugë sigurisht edhe për Zvërnecin, edhe për natyrën, po pastaj dolën në rrugë për një kundër një sistemi tërë qeverisës dhe politik që i ka sjellë këto rezultate. Prandaj sot kërkesa kryesore është dorëheqja e Ramës dhe rrëzimi i sistemit vjetër politik. Dhe unë nuk besoj që do të ketë lëvizje nga këto kërkesa themelore dhe që janë vërtet aspirata për një Shqipëri të re. Inshallah bashkë fitojnë apo parena. Kosovar që janë to e përcjell që të intervistit që të besoj tonën. Na u bashkoni me zemër, me mendje edhe fizikisht sa herë të mundeni. Kush ka pak kohë të lirë në fundjavë, sidomos kur mbaroni punën, e jani në Tiranë, është vendi juaj, është atdheu juaj të kontribuojmë së bashku për të mirën e Shqipërisë. A ti thirrëm edhe na? Qëre bac, unë e marrë për Kosovës këtu, ju bëj thirrje e juve. Qysh ta kysh do vikend. Edhe hajde lonu, shfrytëzoni detin, kur të loni, kur të pushoni, hajde këtu se është për të mirën e nonën Shqipëri, e bac. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ju po, kështu bocë. Faleminderit. Atër me qira me Florian Binaj aktorin më të madh humorit shqiptar, një zë që u kon të më herë për çdo një aktivitet për të mirën e shqiptarëve, për drejtat e shqiptarëve, ju ka bashkangjit sot protestës na takum rastësisht. Të rëndësishmin Florian Binaj. Përshëndetje, edhe mirë se po ju takojmë në tokën e Shqipërisë, nona e Kosovës. Atëherë, cila është arsyeja pse duhet na të Kosovës mi u bashkangjit Shqipërisë sot? Sepse plaga që pritet i ndodhi Shqipërisë me shitjen e tokës bujqësore, me paketën e maleve, me shkatrimin e zonave të mbrojtura, po u mboll kjo e keqe në Shqipëri, nuk është çudi të nxjerrë sythin edhe në Kosovë. Kështu që duhet me mbrojt njëri tjetrin këtu sepse këto ligje janë tepër të rrezikshme për çdo shtet botës, jo vetëm për ne që jemi shtet i vogël. Për çdo shtet botës. Mendon që ka dalë pak kauza në aspektin politik, ka deformu prej qëllimit kur është nisë mas pari, prej Zvërnecit, prej Sazanit, prej projektit madh që u nis. Ato kanë qenë pikat që derdhën kupën dhe fatkeqësisht ne shqiptarët e kemi kupën shumë të madhe, edhe mezi na mbushet, ose kemi shpullë poshtë, edhe nuk na mbushet kur duhet, kur është momenti. Por pa diskutim që është problem politik. Është një moment politik ku politika nuk pyet më fare për qytetarët, s'pyet fare çfarë impakti kanë vendimmarrja e tyre tek jetët tona dhe prandaj njerëzit kanë dalë këtu. Është hera e parë që bëhet një protestë ku të gjithë kanë halle ndryshme. Flori, ti je kon me emisione të ndryshme, je kon za gjithmonë, ti je kon me emisione të mori gjithmonë, je kon za. Na s'kena mujt në asnjë mënyrë pa dalë në rrugë me ndryshit rezultat. Në një botë demokratike që ne aspirojmë, kjo është mënyra e parë. Unë nuk du që të shkojmë përtej, dhe asnjë nga këta protestues nuk duam të shkojmë përtej. Është protesta më e madhe, më e bukur dhe më paqësore që kemi pasur ndonjëherë. Asnjë s'po gjuan askujt, askush s'po rreh pas kujt. Gëmbas ta bëja një pyetje se në plak, jo? Po të më pyet kështu. Plak, jo. Ju plak sti shumë, po ajo merr mendja që me qëtë protestë keni me rrëzu Edi Ramën edhe ku më bo qashtu qysh po ka qef populli kështu. Koha dhe historia ka tregu që edhe më pak njerëz se kaq mund të rrëzohen sistemet. Mjafton të kujtojmë 91-shin, nuk kanë qenë kaq shumë studentë sa që ka pas kjo protestë që rrëzuan sistemin komunist. Kështu që është pak po e sigurt. Po nëse e përsërisim prap, prap kena me, me shku në zgjedhje një qeveri teknike eventuale, me shku në zgjedhje prap, prap me ardhë njëjtit njerëz. Dit, jo, tani kjo do të Nëse, provu. nëse. Nëse, po nuk e nuk le më askush askënd. Të gjithë janë të tej ngopur. Kush do të marrë? Kush do të marrë? Kush? Njerëzit më të mirë që i bën. A keni, a keni gjetë në një që me udhëheq Po i shtetin? ka më i ka tregu koha, i ka tregu koha njerëz që janë për lyp, njerëz që janë atdhetar, njerëz që duan vendin, njerëz që duan kontribuojnë ke zanati tyre. Pra, un ministër shëndetësie do të më mori mjek, nuk mund të marrësh një elektricist, ministër shëndetësie, ose ministër kulture do të marrësh një artist, nuk mund të marrësh një biznesmen. Po ky arti në biznes ka marrë fund arti. Këto janë disa nga shembuj. Ha, zoti jeni më. Fatmirësisht i kemi në Shqipëri, edhe jashtë shtetit që kanë ikur njerëz të vyrë në çdo fushë. Mjafton që këtu të krijohet magneti për të thithë prapë. Flori, një thirrje prej teje, të përcjellin në Kosovë, të përcjellin në Shqipëri, në diasporë ku ka shqiptarë të ndjekin për punën që e ke bërë tek deri sot. E ki mundësinë një porosi për krejt shqiptarët pse do të marrë ju bashkangjit protestës. Për gjithë shqiptarët që kanë mundësi të vinë, qoftë premte, qoftë shtunën, qoftë dielën, thjesht i japin një një ndihmesë jashtëzakonshme kësaj çështje me shumë çështje brenda që mos mbillet kjo e keqe këtu dhe kjo e keqe pastaj përhapet edhe në Dardani. Faleminderit shumë. Zot jeni më, për të mirë, faleminderit. Rama në burg! Ate. Berisha në burg! Po Martin. Rama në burg! Po Martin. Ja bash që më shka shfyti. Burg! Berisha në burg! O Martin, o ja. Na së drejton e Kosovë kena orë këtu. Po jo, më shkuar, na mot e kena atje jam. Jam unë. Ani, ani. Rama në burg! Ha bre. Unë të jam O duke. pa shti Ramën në burg edhe me dek uni s'ka dert o Do të me shti në burg, ha? Do të me shti në Ani, burg. ngam, ngam. Shtinë Ramën në burg, Berishën në burg, zini shutet, shtini me një kafaz, mos të hupin. Edhe, unë po shkoj po. Jo, ja, pi Zvicra kam ardhur. Shkruva më. Ha, ha. Rama në burg! Berisha në burg! Rama në burg! Berisha në burg! Shkruva unë. Pasabib. Pasabib. O pasabib. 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 O pasabib. Pasabib. O pasabib. O lema Ramën në burg, po më hupi pasabib, marrë ma zamaki. O pasabib, bre. O më la me Tirane, bre. A mu dresh që kom një hangër se era mu përzim politik. Lugë kam pun, o të hif dreshin ta, të hif me gjithë ta, o i ku. O bacabi, bre. O bacabi, bre, bacabi, bre, se s'di mu këthi, bre, bacabi, bre, aj ku ku, bacabi, bre. O bacabi, bre. Jo, po po ty më pa qenë lonë men, punë të mija llugë të shpia, as rrugë s'kam, as kur gjo ku, pi shtetit kur farë rrugë s'kum marrë, as pi Kosovë, as pi Shqipënie. Nëse këtu s'kum luftu, sa që si më kona si lem, kur, kur ka pas ardhë Isa Boletini, edhe ai u vënu i shkreti, të pi ujë të qeshme. Qështu edhe në aty u vënu. U dosh me ardhë ditën e parë, jo tash 17, tash, e pse pak gjinë. Edhe këta më ishin lodhë zheg, vëlloj, këtu 4 gradë më mal, ma, ma nxehtë se të nao. Punët e mija të shpia llukë, fëmija mi së më duhe në pak, gruja jem, së së ma si në rrush, me dhe me thonë, më thotë që dil për shpijës, dil punon e sen, kur të kthejnë a ke pru bukë, ju, së më le qatë natë shpi me, me fjetë, po vi unë për drejtoj Shqipnin. Së në ka drejtu, Ismail Qemali, e për drejtoj unë, a, i me, Maraku mu përzim, a, i e bëzor, ta marrë me një patriot, të në 2005 të në bas ka guxu më orë në Kosovë, i thisha hajde dhe ki jesa lojë në shkit aty. Më rë hajde se kanë shku 99-ën, ja, rrë, shkova të hore sen, që, bat, menqen të më mirë, dy herë zi mu ka bo që aty. Mjekra e Edi Ramës më do ke e zezë. Shkova më. Aj, ku? Aj, baca Bibre. Aj, baca Bibre. Edhe mu s'di shka më shoj dreshi marë. O pasha zotën nuk u masi kush në rrosh në shpi teme, bre. O nuk lodhet kush për mu në shpi teme. E më ha dreshi la krejt punët e mija në Zvicër, e borxh tek tjeri në fyt. Nese shtë dena se. Edhe punë të lugë në të në e me familje punë të kersh, e me bacën bib punë të kersh. Po vi unë me shliru Shqipnin, Shqipnia shtet që 150 vjet, që 700 vjet, 600 vjet, pavarësi. Më ardhë unë me kontribu për Shqipni, po lejma se vësh kur jam konë deti me himu la colak nëjherë, edhe ata me brekë se jo colak krejt, bëtha e me më ardhë, mu përzit, edhe më tha baca Bib, o, mo, bre Martin, se s'je për këtë punë, pasha zotë, më tha, s'je tha ti patriot, s'ki luftu, tha ti kurrë, nuk je konë kurrë kërkushi, le këqyre punë tua, patriotizm, tha, është mi kontribu vendit tanë, me punu sa të munesh, me mu kujdes për familje tonë, minimu shtetit tanë, politikajt, vetë i zgjedhim, shohim i shohim mas dy mujve, tani apet i rrëzojmë, apet i zgjedhim vetë, tani apet shohim i shohim, ata bojnë milionat, na shohim në mes veti, përlami mes veti, që e sa ky popull, sa ky sa në këta për zor kanë dalë, po unë e çfarë zori pota, unë e çfarë zori pota, po diqysh si të përmenet emni Shqipni, diqysh më tërqethet trupi, diqysh kam qef s'di gjo, oh, më dhe kam qef marrë me dhonë jetën e asi tash që, tash kam met midis Tirane, më kanë zonë nata këto, me shku me flejt, me naj park që aty, po këtu ku më duket ka dhe asi geja, ku me ditë vjen naj kush ta pa punën për mas. Apo dhe në kësi shka janë shfule, asi që aty në po ju tutë në, s'di gjo, as se di ku e kënë alon kerrin, as se di ku u baca bib, ai ka shku dikun kishë mi hima, ta garantoj me krejt jeta, me po me shku me ata sigurt, ja e shonë Sarond, janë dhërmisa, ai e din, ai e baca bib, i din këto zbira, këto, ai e din ku ba dreshi vo, e din baca bib. Prej Saronde, prej Konispoli, të këtirin Malzia, që ai e din krejt baca bib, po mu s'di shka të Rama në burg, Berisha në burg. Qërë me brek tua pa lo i kishe që, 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 që dy vjet me brek pa lo me jam. S'di gjo në dorë të zotit. O, baca bib, bre! S'di gjo. Ishalla vjen qëto. Këto edhe valë s'po punojshin hiq. Mi thonë dikujna të, të pallati 17 kata, 18 kata, që shi thoj, oh, 17 kata. Po, bacokni. O, baca Bibre! O, baca Bibre! O, shyqyr se gjeta, bre! Ku je, bre, baca Bibre? Kështu se më ka kënaq. Ku je, bre? Ku ke po, është zote, ku ke? Se ka të sa, bre, baca Bibre, bo tërë të të lypë. Vëllai po të kallzoj drejt. Ku ke po, është zote? Më rrugë kemi dalë me shku në qinef. Kështu ku, këtu s'kish kësi Po ti pshorë ku dush për toka jo, nështë Ja, se morë. A? E shkua hina me një restoran, unë shkua, shkua me kry nevoj, tha, a je për bukë, që, atë kallzova ty që ke shumë. Këshirë, këshirë menyn, këtë italisht, greqisht në masha vesh, që po thot, pasta di mare, jo di base, kësi, karkaleca deti, millje, mill, thash, mill, ka në shpi, ha? Ku ke konë Rogner, baca Bib? Po. Ha? Keshe e ka mallin pak. Që aty ku i konë vers, ku i konë kohë luftës? Qatë, me ata shokët e mi. Po, zotë kjenë Rogner, pak. Subat, bila supën në fund, ku hinë shumë, luj shumë shah, ku hinë e lirë, hinë këshyra kërkosh aty, thashe, që shumë ke, që shkon shpej, shpej të shina plok, kejtë na plok. Ti më la mu, e lam në Shqipni në dorë të hasmit. Ja ke bo, ja ke bo, po të mërzete ja ke bo, si Isa Boletini. Pse? Qështu edhe ai ka pas ardhë me shliru Shqipnin, unë të qesh me të pi ujë, thike, pe, po vina me shliru Shqipnin, pe lom Kosovën n'dorë të hasmit. Edhe ti, erdhe kishe këtu me protestu në Shqipni, a Mitrovica, shkijet aty hygjim po bojnë, a ke po, veç dolin të se Kosova, sërce, Serbia. Ja, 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 sa Pa, pa. që Albini Mitrovica. Plus, e ki Kosovën pa, pa Demaçin. Halo kryetar qeverisë ki, po vjen me rrëzu kryetarin e qeverisë Shqipni. Po le më sakojnë unë vëllai. Po pse më bëll mirë kena punë në Kosovë, shka ki mangi? Rrugët po të shtrohen. Po. Shkollat po të shtrohen. Rryma tu ka rrit. Çmimet po të a? Rryma tu ka rrit. Çmimet janë rrit. Ballon të në unë. Autostrada ka nisë mu bo gropa. Vijat bardha natën nuk shihet hiç. Spitali shkon, vishtaqki s'ki, as mjekësi s'ki, as hiç, as, as, as. Vishtaqki dush me donë me ble. Kejt, qëtu, për marak, shkolla po të marume, kur farë mësimi, kur farë hiç. Je, me sa kojnë, po unë shka u bona budall, shka u bona unë type kështë po mbjen, po, po mbjen deti. Thash rrim një, dy, Po, tre ditë. pa Sabib, fal veç Se po pak. qështu s'kisha orë, Pa kur? Sabib, Ha? Shqipnin nuk do të me dasht veç dy javë ditë kur të vim në deti, pa Sabib. Shqipnin do të me dasht ditën natë, Shqipnin do të me dasht gjithmonë, Shqipnin do të me dhon Kërkush të jetën thonë. për Shqipnin, Po, o, pa Po Sabib. s'ki nevojë me dhonë jetën Shqipnia, është liru mo. Pse me dhonë jetën? Me shku si qenin në rrush. O s'po them as me dosht. A më jo me orë këtu? Ku e ki fëmin? A të kanë thirrë në telefon? Ja, A të kanë vetë ku je? Ja, Shyqyr që se di greja ju të ku je. Se po të kallzoj drejt s'lem rana mo. Me di që je orë në Shqipni, në Tiranë. E se ke marrë me veti ti vend, s'ki. mos kall- Po, unë s'kallzoj. mos nin kush, Ja, unë Bacabib, s'kallzoj. mos nin kush, Pa, Bacabib. po, si kallzoj. Bacabib, ai njeve, ai njeve që shtojshin u mu shkupa, Pa. u mu shkupa, edhe do të më shku kjo klasë politike, do të më ardh dikush i ri Bacabib. Po kush? Këtu u mu shkupa Bacabib. Ah. U mu zhinja kanë dalë në protesta, tu ja nis pija aty në miell ma flamingo, shkan ato pija aty në Shota, shot. de. A? Shuta. Mos i thuj shota Bacabib. Po shuta, janë tonë të një këna thonë, unë një kujsha. Ti i thun Karagumus është aty në Bacabib, po nuk janë ato janë miell ma, janë Bacabib. Shqipnin do të me dasht, do të me rujt, Qëre do shka të me po thon? dhon jetën për Martin, ta. se s'tu ka ka kërkush po mënin se këta se hëra gjuhën qo. Ha, pse? I shoh lejnë mu shmen tash rinia. A din shkolla, sen kanë dalë, kanë po, kanë hecë, ju bo liberalizimi vizave sene. Se që shënje unë këta. Nuk po foli me të nime, me të pomë. Kushin 7 9 7 se më kam mirë do peshk. Po, Bacabib. Shumë pe, hjeki kërqish. E hongra një gërnec, gërgec, gërgac. Peshk për Bacabib. Që si dhe, të nec, peshk që ka qeke. Bacabib, I thash tek me ato këto pa thera. marrë, se kesh të kallzu, pa marrë të popullin në dorë. Ah. Shqipnin, ky vend nuk bëhet. Ba bash për shta kesh të kallzon, kushin 7 9 7 Se unë i veta do të. Ha. I bona intervistë. Thash, a keni gjithë me një që Ergjeni Edi Rama, hajde Edi Rama, shkon në shtëpi. Po shke kanë në burg, Sali Berisha në burg, ani mirë, u bo past. Ka e keni, tha, ja s'kem kërkon populli. Në kushtin 7 9 7 Hello, sta kanë bo këtë vend. Në kushtin 7 Gërdecit, kush përthej. A ti mëre, a, Po dhe piramidat i kanë pa boja, kanë pa kojt në një qenë, a no? që është në kushtin që ta, po të kallzoj sa herë u mirë. Shqipnia në dorë popullit, të kanë kojt në një që kene nonës hygjim, nër veti. Me këtë kap kalloshin, Ja, ja, Bacabib, Po, po, ka po. rini, ko- Shqipëria A që ka ka të rini, Po tham, ka rini, po tham, Bacabib. thash, inshallah. Kove, vlojshin Inshallah. rinia, të shkollu të tonë. Inshallah rinia, po thom i kanë qelë sytë, i invidisu, e dhe në një, në një që i papërlym, edhe punon për këtë vend. Na shke zemër. Ja shumë i hajrin edhe na se në unë e kina. Une- Për ndryshe, një mirë që si kum pas po në 97-ën, piramidat ku njerëzu, Gërdeci kur ka eksplodu, këta o patën bo kërsh me zveti, Bacabib. mos vet. Se atje nuk më ishe me bërtit, stash po bërtas shlirë, mos të mi kush. Rama në burg, Berisha në burg, Edhe mu, Rama me në të burg, marak një Berisha diçka në be burg. Martin. Ha, E kum një njëri këtu në Shqipëni e kish qit një kongë, ish bë viral në që po thojnë cucull meme. meme, jo Po, të ma dojsha që ty në kallabllak, me piskot, një herë. E di Roma të qere, oh, e di Roma të qere. Çka është? Po s'guzejsha, a? Që është Edi Rama E di Roma të po që të qiru kumpira. Do më thonë është mirë diçka për Mirë, ja që shumë i qiru kumpira mo. Oh, Po s'guzejsha, se se isha po thojnë, san, po shnash. Hajde, se i kam. Hajde, jo, po Po lasha kom hongu një peshk për martë. Më ka. Unë jam të djekë, unë që 3 ditë jam pa. Knoqë. Ha se u bo tërë. 1800 Tash apet do të më dhon 5 euro, Alena. 1800 km e kam bo marsh.